Të nderuar dëgjues, ashtu siç dhe më herët e anunçova në programin tonë, sot jemi drejt për së drejti në Mirëmëngjes Shkodër me piktoren Xheneta Kadillari. Mirëmëngjes. Se keni një. A keni një mirë? Se keni një. Xhenet, mirë se erdhe në studion e radios, përpara dëgjuesve, përpara mjaft ardashësve dhe natyrisht dashamirësve të artit tuaj. Unë kam quajtur intervistën e sotme tabloja e ngjyrave të jetës. Ju si e ndjeni këtë në panelin tuaj? Rreth parë jam me gëzuar shumë që jam afër teje, duke dhënë intervistë. Faleminderit. E kam nerin. Edhe mezi që prita, me që e planifikume që përpara dhe besoj se do të na shkojnë marë. Jam unë e nderuar me ty Xhenet, me gjithë aktivitetin, me figurën tënde kaq solide, do të thosha, në vite, me pikturën tënde, por edhe me personalitetin tënd. Shumë faleminderit. Kjo përshkrim që i bën ti si titull kësaj interviste më pëlqen shumë, sepse me tamam një artiste piktore duhet karakterizohet nga njollat që i përfaqëson nëpërmjet pikturës vet. Edhe unë besoj që shpirti im është i vendosur në ato penelata që unë kam hedhur tek gjitha pikturat që nga fëmijëria ime deri tash. Edhe besoj që edhe në të ardhmen kështu do të jetë. Ngjyrat çdo moment të jetës time është e identifikuar në ato piktura. Nuk qoftë ato momentet e bukura të jetës, siç është dashuria, linja e fëmijëve, ecuria në jetë, gëzimet familjare, qoftë edhe ato të trishtuarat në gjatë vogël që mund të kena kalu, se fal Zotit, faleminderit Zotit. Unë jam shumë e kënaqur me jetën që kam kalu, edhe inshallah do të më shkoj deri në fund kështu, besoj. Ta uroj me gjithë shpirt. Dhe ngjyrat për mua janë shprehja e çdo gjaje që ekziston, muzika jeme e shpirtit. Në qoftë se unë do ta krahasoja atë çdo lloj instiktit, çdo lloj shprehijet në jetë, e jemja është kolorit. Sa bukur. Sa bukur. Po, Xhenet? Po, unë atë ngjyrat në çdo moment që kaloj, ndoshta jam duke shku diku pa ndonjë qëllim në punë ose duke shku për me ble, me ba pazar. Unë shoh çdo herë në gjë interesante, e shoh nëpërmjet lenteve të mia si piktore. Nuk eci asnjëherë në rrugë pa atë lentën time interpretuese. Dhe shpesh herë belen më ka qellu rasti edhe duke ecë me makinë, shoh momente shumë interesante në rrugë, edhe gjithmonë e kam mendimin se si do ta hedhë unë atë në pikturë. Unë të zbuloj diçka, kam një histori të vogël, do thosha, personale. Në zyrën time në katin e tretë të radios shihen ndërtesa përballë, një ndërtesë do thosha e veçantë, me një pullazë me disa kështu influencë austriake, më ka pëlqyer gjithmonë e kam pikturuar. Edhe keni pikturuar atje në zyrën time. Unë punoja me një, nuk e di se çfarë kam pasur në dorë, po ju shikoja dhe jam mahnitur se si e morët atë. Kanë vështrimin që shikon piktori, nuk është si një shikues i thjesht. Varet se sa bukur ngjyrat që përdore, por edhe më duket se ishe shumë e frymëzuar dhe e realizove shumë shpejt. Ndoshta e kam një fije atë temperamentin unë në përgjithësi kur hedhi pikturën, kur jam totalisht e qartë për atë që du me ba, dhe në përgjithësi unë nuk nisi punë, po nuk pata një feeling, po nuk pata një interpretim në mendjen teme, se si do ta jetë fundi.
edhe në përgjithësi unë kam realizuar atë. Nuk do të thotë që gjitha piktura dalin mirë, po për momentin unë kam hedh atë impresionin që më ka dhënë ajo. Edhe që më kujtove këtë ndërtesë, unë jam duke menduar shumë gjatë këtë ditë, sepse më duket se nuk banon kërkosh dhe kam frikë se do të prishet, edhe du ta hedhi ta kem edhe një herë atë në këtë moshë që jam tash. Sepse një moshë aktive. Një moshë aktive. Gjithse kush artist ka atë ndjesinë edhe zhvillimin e vet në mosha të ndryshme. Asnjëherë nuk duhet të thush që në këtë moment unë po ndihem jashtë vetes, sepse ndikimi shoqëror aktiv ose vet aktivizimi të bën për shembull që ti të ngjitesh në një stad tjetër, ta shikosh me një lloj syri tjetër çdo gjë, qoftë edhe pjesën tënde retrospektive. Backgroundi jot të pasuron, por nuk do të thotë që ti të jesh gjithmonë në atë të flesh në kasollën tënde. Mund të eksplorosh në fusha të ndryshme dhe aty ku gjemesh mirë të përsëri të gërmosh. Shumë bukur, Xhenet. Sa e vështirë dhe e bukur njëkohësisht është të jesh një artiste profesioniste, një piktore si po. Në fakt jeta jeme aq sa e bukur, e mrekullueshme në art dhe në jetën e përditshme, sepse këtu desha me dalë që ne artistat krijojmë, po arti ndikon edhe në jetën tonë, ashtu siç jeta jonë ndikon te penelat tona. Është një ndërveprim i padiskutueshëm. Dhe këtu them edhe një herë, kam pas fatin që bashkëltar ta kemi piktorin Agim Kadillari, bashorti jem i dashtën që e përshëndes, dhe them që kjo ka ndikuar shumë te une që të mbaj linjat e mia. Unë që në fëmijërinë time kam qenë një fëmijë i shkaftë shumë, një fëmijë hapur, ka ndikuar shumë ajo shoqëria ime, kam pas komshi shumë intelektual me një bibliotekë tepër të pasur që e kanë pas të hapur për mua, e kanë pa që të unë vlon diçka, jam shumë sinqert në ato marrjet e dhënjet e librave me kujdes, me ashtu dhe unë fëmijënia si një pjesë e art e çdo personit që ndikon në zhvillimin e marrëvajtjen e të ardhmes, gjë që duhet ta kemi kujdes gjithmonë prind në përgjithësi, mua më ka bërë që të jem kjo sot. Edhe faleminderit Zotit prap për atë fëmijëni teme të pasur, me ato baçet e bukura, me ato njerëz rreth rrotull që vetëm mirësi shkodrane qiqin nga goja, me atë fatin e madh të nënës teme që më ka mbajt me një kështu kujdesje po prindërore, po dhe hapje ka shi gjithë personave nuk më ka nuk më ka ndërprej atë rrugën teme pak të shkallët që kërkoja çdo gjë, nuk më ka ndalu. Kam qenë fëmija më i vogël në fakt me diferencë prej motrave dhe vëllezërve të mi, edhe ato kanë qenë si prind për mua, kanë luajt shumë me mua, domethënë janë marrë shumë me mua, me atë dashurinë teme për natyrën, i kam dash shumë edhe i du kafsht marrëzisht. I du çdo lloj degët pemet, e njoh për shembull karakter se si i shpërndan degët, se si i hedh gjethet, se si e fillon tek pranvera, se si çfarë ngjyret merr në pranverë dhe çfarë ngjyret merr në vjesht. Edhe e përjetoj shumë çdo lloj stimet. Ky është shpirti i ndjeshëm i artistit. Pra, çdo gjë ka nisur herët, shumë herët. Xheneta, një vajzë e shëndetshme, me dy gërsheta të mbledhura kështu, dy fishe. Edhe me pantallona të shkurtra, që edhe në dimër nuk na u heqin, mu edhe shoqes time të ngushtë që e përshëndes, edhe
është debolejs për mu që atë shoqërinë atëhershme unë nuk e ndaj me këtë në bie kaminën edhe Pra është një periudhë e bukur, e mrekullueshme. Falë se emocionet bëjnë punën. Xheneta ishte nxënësja vajza e vetme mes një grupi djemsh, 4 ose 5, që keni nisur shkollën artistike në drejtimin e të mirënjohurit Ferdinand Paci. Fatkeqësisht Ferdinandi u nda herët nga jeta në vitin e parë të shkollës tonë të mesme. E kam dasht shumë si njeri i jashtëzakonshëm, i përkushtuar ndaj nesh, që ai bani një punë të jashtëzakonshme për themelimin e artit figurativ në moshat e reja. Ka ndikuar shumë tek të gjithë piktorët e vegjël në atë kohë, që sot kanë kontribuar dhe kontribojnë në artin dhe Shkodra njihet për vlerat e jashtëzakonshme të artit muzikës dhe të figurative, gjë që unë falenderoj, si më thonë, gjithmonë në shpirtin tem. Ai flen, dhe më thonë, në shpirtin tem. Mamej pata fatin tjetër vetë si person me vazhdu me Danish Joknon, që është një nga artistë, ka qenë një nga artistat më të mëdhej të kohës artit shqiptar, me një pedagogjik jashtëzakonshme, erdhi me shumë pikë synime këtu në Shkodër, sepse erdhi nga akademia, nga Instituti i Lartë i Arteve në atë kohë, kishte studiuar në Poloni dhe kishte një botkuptim të mirëfillt artistik, nuk kishte, dhe me thonë, u zhvesh komplet nga mentalitetet e dera të hershme, dhe nena i dha me shumicë këto mentalitete, gjë që nikoj shumë tek arti dhe tek jeta jeme. Prap që një hov i jashtëzakonshëm për mu, lidhja dhe vazhdimi deri në fund të jetës tij me profesorin tem të dashur Danish Jokneu. Edhe atij dedikohem shumë. Jam mirënjohës për çka ka bërë për mu, ka qenë një baba i dytë, sepse më ka edukuar shumë, e kam pa edhe letërsinë dhe muzikën e kam pa me një sy tjetër. Diskutoshim me të, dhe ndonjëherë që ai kishte aktivitete dhe ikte në akun, unë nisha shpirtërisht që mungesën e tij, edhe a di që mungonte në shkollë. Kjo është ajo lidhje që edhe shumë të tjerë kanë patur me pedagogët, me mësuesit e tyre, një lidhje profesionale, por edhe shpirtërore intime, po kështu në kuptimin e mirë të fjalës, sepse piktura, arti është intimitet. Edhe nuk mund të konsiderosh jashtë çdo feeling. Ashtu si kam dashuruar me shpirt, për shembull, burrin tem ose dashuroj fëmijët e mi kur kanë lind ajo gëzimi i parë, unë them që një nga gëzimet e mia është edhe piktura. Ashtu siç njihem kur unë shikoj një pikturë kur e kam të kahershme ose të tashme, është e njëjta gjë. Dhe ndoshta dikush nuk më beson, me thënë drejtën, sepse i krahasoj me këto gjëra, po ajo mush botën time shpirtërore për ditë. Edhe nuk e di, them... Xhenet, po, si e morë ti vendimin për të drejtuar tek piktura? Pikturoje, vizatoje, në fillim kur ishte e vogël, po kur e kuptove se është diçka më shumë, është më shumë se një prirje, që je në rrugën e talentit, me fjalë? Thash, unë jam marrë shumë edhe me fiskulturë, me gjimnastik, kam qenë në shkollën po, 8 vjeçare, jam marrë shumë me gjimnastik, por pak konstrukti jem një qike shëndosht, isha e shëndetshme, po pak me pesh, edhe me pesh kam qenë, o doshin pak të holla e kështu, edhe unë vazhdimisht, dhe më thonë, krahas fiskulturës, gjimnastikës, unë kam pikturu shumë, por unë gjithë vleznit edhe motra kanë atë ndjenjën artistike dhe janë marrë me pikturë. Vllai para meje, për shembull, ka qenë i preferumi i profesor Ferdinand Pacit dhe e ka ndihmuar jashtëzakonisht që ai të vazhdonte në lice në Tiranë,
por I doli shkolla me vonesë dhe kishte fillu këtu shkollën e mesme të mekanikës dhe aty kishte vizatim teknik, kështu që ai nuk e late. I pëlqej domethënë që të vazhdonte. Megjithatë më ka ndjekur mua se vite me mua në peizazhe, në kështu dhe pikturonte edhe ai. E kjo Xhenet e mirë, e bukur, e shëndetshme, u rrit si personalitete në fushën e artit, u bashkua me njeriun e jetës së saj, piktorin Agim Kadillari, dhe krahas jetës familjare jeni bashkë në jetën profesionale. Në ekspeditat e ndryshme, çfarë keni marrë nga ato ekspedita? Tash kohët e fundit u ban pothuajse 6 vjet me një intensitet shumë të madh, shumë njerëz që janë menaxher, por na organizojnë në tubime, në koloni të ndryshme që shkojmë në gjithë Shqipërinë. Ato në fakt kanë ato idetë e tyre për promovimin e turizmit shqiptar, bukurive të Shqipërisë, qoftë në vend qoftë jashtë, por për ne është parsore sepse na aktivizon në mënyrë intensive dhe atë çka I jep natyra nuk ta jep asnjë gjë dhe ai përkushtimi që ne I kemi gjitha gratis dhe me hotele, me ushqime, janë një ndihmë e jashtëzakonshme edhe me materiale, janë një ndihmë e jashtëzakonshme dhe duke qenë në grupe piktorësh të njohur, shumë të njohur, që do t'i them tash emrat e tyre që I kemi respekt dhe edhe ato kanë respekt për punën tonë, ne jemi të aktivizuar 100% në totalisht në artin figurativ. Për mua njëherë si femën është e jashtëzakonshme, ka qenë një mundësi e jashtëzakonshme që unë mos merrem shumë me punë të rëndonta shtëpiake, edhe ka qenë një përkupim totalisht, bile sa më thojnë je egoiste. Ndoshta e kam prej natyre, por unë du që ta shfrytëzoj 100% këtë mundësi që ma dha Zoti dhe krijimi I këtyne mundësive është për mua një thesar edhe më ka ndihmuar shumë për ecjen time, jo vetëm mua, por shumë tjerëve. Unë desha të përmendni këtu që krahas nesh për shembull kena emra të mirë njohur si Nikolin Ivanaj, këtë emrin Buzen, Kujtim Buzen, që është një shembull I pashlyeshëm për ne në moshën 80 sa vjeçare, ai vjen me ne në çdo hap edhe na jep me shumë kujdes ato këshillat e tij si prej babaxhanit me një humor të jashtëzakonshëm, kujton me respekt që ka pas një gru të jashtëzakonshme edhe bën humore sepse I pëlqen që unë Agimi bëjmë shaka të ndryshme. Pra është një marrëdhënie sa artistike aq edhe njerëzore. Po. Mund të përmendim diçka të veçantë nga këto ekspedita në realizimet tuaja, në punimet tuaja? Në fakt ne kemi krijuar edhe një shoqat që është e plenerit, që do të thotë ato që merren shumë me peizazhin, me ndjenjen e hapësirës edhe me komunikimin me të, dhe në çdo vit u bë 30 vjet që marrim pjesë në një ekspozitat ndryshme, një grup prej 12 vetash, ku një ndër ata jam edhe unë, edhe kemi ekspozitë përvitshme me katalog, kuptohet, të mbështetur financiarisht herë jo, sepse edhe këto janë bashkëkollëtarët herë të humbjes, herë të fitores, nuk do të thotë që gjithmonë të nxjerrësh nga piktura, sepse edhe kjo është e rëndësishme që mos ta kesh mendën sepse ajo pikturë një kohë do të shitet ose unë e bëj për që ta pëlqejnë tjerë. Unë bëj që atje ndjehem mirë me vete dhe të tregoj atë moment që unë kam përjetuar në atë kohë. Aty. E Xhenet, cila është gjinia më e preferuar e jotja? Në fakt unë nuk ka qenë domethënë jeta jeme që në peizazh unë të ndihem më mirë sepse kam shfrytzuar rastin
që t'jem e lirshme atje. Po nuk do të thotë për shembull që unë nuk e pëlqej dhe kompozimin dhe nuk jam marrë me te, me figure njerëzore, e du shumë, e pëlqej, shpesh herë bëj edhe portrete, po këto kohët e fundit jemi marrë shumë me peizazhin, edhe ne qysh se që kemi qenë të rinj, na kanë çu në to, si me thanë, si përmarrjet, jo në Vermosh, edhe jemi marrë me peizazhin shumë. Një gjeni që më pëlqen që është e lirshme, është atraktive dhe pse tregon kohën, sepse në atë kohë për shembull në diktaturë kishte ato elementet e saj, kishte atë ndrydhjen e saj, sot ka tjera elemente dhe tregon prap histori në të. Edhe them që për këto të rinjt nuk janë shumë entuziast kashi peizazhit dhe them që duhet të merren me peizazhin, të tregojnë atë çka në çdo moment të jetës, ashtu si autoportreti. Edhe autoportrete bilez, unë kam shumë autoportrete kur kam qenë në re, po. Edhe një nër ta bile ka një histori shumë të lezetshme se në atë kohë nuk kena pas shumë materiale dhe unë i bashe nër fibra të këqija kështu. Dhe një fibër nër ta unë kisha fshin me hek plerat, si me thanë, dhe ishte myll ajo. Në një kohë kur unë i mungosha agimit se isha jashtë shtetit për një arsye për i tjetër, agimi kishte lak kështu pak kur kishte pa që ishte një autoportret i jemi edhe kishte pastru, vunë në kornizë kur erdha gjeta atë, dhe mbahet qefi që e kam atë pikturë. Diçka shumë e bukur. Po nër teknikat, cilat teknikat, në fakt unë jam grafiste, me thamë drejtën, kam marru për piktur grafik, edhe vazhdoj tash edhe grafiken herë mas herët, por në përgjithësi unë punoj me ngjyra vajit, pëlqej akuarelin shumë, është praktik kur unë shkrej për shembull jashtë shtetit, aty e kam më ashtu, megjithatë kohët e fundit jam duke shku me makinë dhe ka mundësi bëja vaj dën pak kushte më të mira, sepse janë të rënda si pesh, dën komoditet tjetër për të pikturu, kavalete, gjëra tjera, kështu një çadër që tregon ka zbutat e dy artistë bashkëshort, Xheneta dhe Agim Kadillari. Por edhe fëmijët, Brilanta dhe Arioni. Brilanta ka marru u ba 8 vjet gati që ka marru Akademinë e Arteve, pastaj një master në Milano, edhe ajo ka marru piktur grafik, por është shumë e veçantë, nuk është si ne, edhe për këtë më vjen mirë dhe gjithmonë kam synu, ashtu siç synoj për studentët e mi ose nxënësit që të mos më ngjajnë mua, po të jenë vetvetja, sepse çdo kush ka një ngjyrë të veten, një personalitet veten, ashtu siç flet, ashtu siç ecën, ashtu siç i shef botën, ajo do të jetë vetvetja dhe besoj ka hyrë rrugën e vet, është martu, ka kriju atë biznesin, po them të saj, dhe jam shumë e kënaqur që se gjithmonë i kam thënë që një femën duhet të mos shohin në durët e tjetrit, po të krijojnë bazamentin qoftë artistik, qoftë ekonomik. E theksoj këtë, sepse si dihet jeta është me shumë probleme, me shumë trazine, edhe kështu që ajo duhet jetë e përgatitur. Asnjëherë nuk e kam përgatitur që jeta duhet jetë fush me lule dhe fëminia aty ne ka qenë shumë e bukur. Djali ka marru për arkitekturë, Arioni ka një 3 vjet që është diplomu, edhe ato i dojnë shumë kafshët, kena një matëse të mrekullueshme në shtëpi që e dojmë shumë. Edhe që merr malli për te, po. Edhe në përgjithësi edhe ato janë shumë të sinqertë, shumë të dashur me gjithkën. Njëherë kanë humjet e tyne sepse zgënjehen me jetën, me ato, por prapse janë në detin e jetës, do me thënë në dallgët, sepse në nisje, gjithmonë në nisje, kur je i ri, do të përballesh, gjatë gjithë jetës. Xhenet, njëkohësisht jeni edhe pedagoge në Fakultetin e Shkencave të Edukimit, Departamenti i Arteve dhe Grafik
pikturë. Si çfarë thënë studentët për çfarë veçanësish dallohen ato? Në fakt edhe kjo është një fat që unë merrem me studentë dhe kam edhe fëmijë të vegjël bile në kurse kështu, po t'japin shumë kënaqësi në komunikimin me ta, me punën e tyre, pavarësisht se janë fillimet e kësaj dege dhe ka peripecinat e vet ashtu siç kanë pas edhe dikur fillimet tona në shkollë të mesme derisa vun një shinj në një rrugë të vazhdueshme. Por kemi studenta shumë të mirë, kemi studenta me shumë interesa dhe besoj që unë jam shumë e kënaqur që merrem sidomos me grafiken, ka jep grafik në lëndën e grafikës dhe kështu që unë mundohem dhe së shpejti kemi një ekspozitë me ta, pasi ta hapim ekspozitën në hollet në ato ambientet e universitetit, ne do dalim edhe te pedonalia një ditë, do të shohim reagimet e njerëzve dhe kështu që besoj se çdo vit do të bëhet pavarësisht nga ekspozitat e pikturë që bëjmë në galerinë e arteve në Shkodër dhe që me suksese shumë të mëdha kanë debutu. Besoj se ato do të jenë shumë mirë edhe në grafik. Ekspozitat tuaja, cilat janë? Tash unë nuk mund të përshkruaj se është një rrugë e gjatë dhe çdo vjet, edhe në çdo koloni që ne bëjmë që ka qenë pothuajse në pranverë dhe në vjesht kry 2 javësh, dhe kemi marrë pjesë në gjithë Shqipërinë pas përfundimit të atyre ditëve të pikturës, ne hapim ekspozita, janë të pafund. Na japin certifikata, na japin kështu, bile qeshim nganjëherë, po i ruajmë të certifikata se do të jenë. Ju duhet të keni një faqe muri me të gjithë ata që u keni marrë? Me thënë drejtën, ne kemi punë, kemi certifikate, kemi katalogje shumë e kështu, por besoj se do të jenë për të ardhmen ata që t'i kujtojnë njerëzit e tjerë të afërm. Keni një rrugë të gjatë përpara, ashtu siç keni bërë, jeni në vazhdim të saj. Çfarë mendoni? Keni afër ndonjë mendim për pjesëmarrje apo ndonjë ekspozitë personale? Unë faktikisht kur kisha për me mush 50 vjet, kisha qejf me ba një ekspozitë, por nuk mu realizu personale. Po tash që të mushi 60 vjetorin do të mendoj pas 2-3 vjeç. Por kjo vazhdimësia jeme në punë, kjo është kryesorja. Kam plane, për shembull, ja si thash që këto shtëpitë e vjetra të Shkodrës, çka kanë mejt, do t'i përjetoj, do t'i bëjnë pikturë edhe një herë. Kam pas bërë një projekt të tillë në fakt, por si gjithmonë ardëdashësit shkodran janë shumë të mendshëm dhe mi kanë blej. Por unë them që do ta bëj edhe një herë këtë projekt, se edhe më mullim të një shtëpi që unë kam pas qejf shumë me pikturu te kisha madhe atë ngjitur, edhe kur kalova këto ditë e parë që e kishin prish për me ndërtu një pallat apo diun se çfarë, edhe merr dhe keq për veten time, që nuk arrita me e hedh në telajo. Se e kisha nërmend dita ditë për me e pikturu. Prandaj them që këto ditë mezi që pres edhe do të hypi te ky lokali e parë që aty dukem ma mirë, jo se nuk mund ta bëj poshtë në trotuar, po ndihem ndoshta pak më komode atje sipër dhe do ta pikturoj. Përballë këtu te radioja. Po, përballë këtë me kompleksin, sepse është kompleks shumë i bukur bashkë me shtëpinë e Qemoran Kadukut, edhe këto ka një lidhje dhe pullazesh, se me thënë drejtën më pullazet e Shkodrës më pëlqejnë shumë. Kam pikturat bile më të mira dhe vizatimet e grafikat e mia i dedikohen pullazeve të Shkodrës. Edhe më shteknave të Korçës, sepse aty shoh botën teme shpirtërore që pasqyrohet dhe me këtë temë kam pas sukses në Hollandë, që
ai drejtori galerisë atje më tha ti se çka ke pas të shoh te këto fytyrat dhe te këto pasqyrimi këtyre pemëve shumë botë feminore. Ke pas ndonjë problem, si më thanë, po si gjithkush kalon me një peripeci të ndrrimit të sistemit e kështu dhe kjo pasqyrohen në ta. Xhenet, vërtet na dhe shumë ngjyra këtu në studion tonë. Na dhe shumë emocione, bulza jete, kolorit të pafundëm në dorën, por në mendje, në zemrën, në shpirtin e artistit. Dhe natyrisht nuk ka si të mos mendohet që piktura është art, është ndjesi, po është dhe histori. Kur ju flisni për pullazet e Shkodrës, për çdo gjë që ju lën brez, për këto peizazhe, nuk ka si të mos e ndash nga jeta e njerëzve, nga ndjesitë e tyre, nga përpjekjet, nga ndjesitë tuaja si artiste. Ishte shumë kënaqësi. Edhe për mua ishte kënaqësi e veçantë, unë jeva me tamam komode ka shit jush sepse ne jemi shoqe të hershme për natë krahas këtyre pullazeve ne kena një njohje që në vogli që në shkollën artistike. Në shkollën artistike kemi qenë shumë të veçanta të dyja me motrën, se s'mund ta harrej edhe motrën, që keni pasur bish talent edhe ju. Faleminderit, shumë faleminderit. Xhenet, emocione dhe shumë bukur kur e ndjej se në studion e Mirëmëngjes Shkodër vinë të tillë artistë që nganjëherë të duken të heshtur, por që her pas here po ti ngacmosh pak vërtet shpërthejnë si vulkan, si ujëvar, ose nuk e di diçka me këtë krahasoj, sepse tek ti si artiste dhe piktore mund të përmblidhen shumë ndjesi të bukura, arti vërtet. Faleminderit shumë. Të nderuar dëgjues, në këtë mëngjes, në Mirëmëngjes Shkodër, ishim së bashku me artisten, piktore, Xheneta Kadillari. Ju urojmë gjithmonë suksese. Këtë ndjesi kaq të bukur që ka në shpirtin e saj, në dorën e saj, në mendjen e çdo gjëje që ajo pasqyron tek qenia e saj. Faleminderit Xhenet. Faleminderit.